Miqtë e emisionit Bardhazi, ne jemi takuar në të premten tonë, e cila ndryshe njihet si e premtja e debatit Bardhazi, apo jo? Debati ka shumë rëndësi se e shoshit iden, e shoshit. Debati sotëm do t'jetë shumë i fortë, ashtu siç janë shumë përqeshur lajmet që ne i përzjedhim me shumë skiçëllëk. Çdo të premte ndjekim lajmet skiç. Ornela, Po, e do partin ti? partin more? Me raste? Me raste, thot. Me raste? Po kur ta cakton partia, ti do roç, ti s'do roç. Jo, për këtë parti nuk e duam, faleminderit, këtë parti baja për vete. Se kjo parti që thot, dëgjo, do vaksinojnë 90 vjeçarët njerë, pastaj thot, dëgjo, se ndrova mendim, do vaksinojmë dhe 60 vjeçarët, pastaj me atë rast fusim dhe gazetarët. Qa parti është kjo? Se Izraeli lau duart me vaksinën, është hapur, bëri koncertin e parë për të vaksinuarit, Amerika gjithashtu. Tani ne, shiko që bëjmë, ja, dëgjoni pak të lajmi skiç. Në shtëpitë të moshuarve, vaksinuar pra në total, rreth 800 të moshuar. Mirë, me shëndet. Ka shpiruar lipi. Do të presim pres për vinë vaksina Ditëve nesër. po. Dhe brenda 10 ditëve të parë, dhe 14.000 vaksina të AstraZeneca nga instrumenti COVAX. Do të fillojmë në 65 vjetë. Ajo që mbetet sfida është sigurojmë një sasi të konsiderueshme dhe shpresoj të kemi lajme të mira. Po ti mërë nuk e vdekur akoma? Po me që rast të shoko sillo? Dëgjo këtu, nuk kemi kohë. Në ora 6 duhet të vdesësh pa tjetër. Dakord jam unë shoko sillo, po një gjë nuk kuptoj. Se duhet të vdes? More, e do partin ti? Që është ajo fjallë shoko sillo? Kemi thënë neve që sa herë ta lyp nevoja do japim jetën për të? Kemi thënë për të. E po ja, të ndriti fati. Partia kërkon sot që ti të vdesësh. S'ka lek për votime, por ka për vaksinime. Ata do shkojnë të parë të votojnë. Tani që ta kuptojnë, këta s'kan fuqia, s'shkojnë deri aty. Shkojnë ata. Qa i do kjo këta që po i vaksinon? I do vetëm për votime, kam përshtypjen. Vetëm vota i duhet. Po, shiko qa. Sepse edhe 90 vjeçari tha unë do t'jap shpirtin për ty, do partin ti? E do ai do më thënë. Ja ta dëgjojmë. Dëgjoni këtu shok, nuk ka për të gjithë. Këtu të qëndrojnë vetëm veteranët e luftës edhe komunistët. Ata që janë nga fundi të shkojnë të marrin te pazari i ri, qartë? Na falni shok, s'kemi që bëjmë, Po nuk ka më shok dëshime. Dhe keni atje, keni. Do furnizojni ke pazari i ri. Falenderit shumë. Tani shok, veteranët e luftës ku janë? Tani mund të dilni rehat. Jo, larg qoftë nga ditët tuaja. Sa i zgjuara Tani mund shkoni votime rehat fare. Jo, prit, po sa matematikan që është. Nuk merr na ditët e 90 vjeçarve, se normalisht nuk është se ka ngel dhe shumë. Do na ditët tona. Normal se kemi më shumë. Po, se ne kemi më shumë. Megjithatë, ai është aq i zgjuar. Sa që si doli vetëm Piktor Lëku, po ka filluar ushtron dhe aktor të rinj tani. Ta marim këtu ke Kosherja, ta marim dhe këtu ke Kosherja, Porte Altini, se na duhet, shikoj që po bën gati. Po bën gati aktor të rinj. Çfarë shefti tek unë një defekt që unë duhet ta kem parasysh? Mund t'jeme sinqert? Troç. Thuaje. Troç. Ke 5 sekonda. 1 2 3. Jeni pak arrogant. Në asnjë mënyrë. Një sekund, prit. Të vi turp të të vi. Ku ti thua arroganti? Ku ti thua arroganti, ma pa. Po është edukat kjo, po kjo është kultur. Pa ishtë nona e arrogancës, më si ofendon mara me... E pesi u përdro dhe e shkreta ta them, mos ta them. Ore, ky ma tha që ta them, po ta them mu, se ma... Jo, se nuk e mban dhe mend si ta thoshte. Mund të dru mendje, mos e thujte. Ore, kush ka kundërshtuar Ramën, që fësh e ka ikur nga partia. Po, pra se ky për një fjalë të zhdukte. Po. Tani, të mëson, që ka ndodhë me Ramën? Çka ndodh me ty? Po, ky është pak i egër vetëm në të folur. Po, është punëtor i madh. Ja, është punëtor i madh. Nuk i zë dora. Rruda Tiranë Durrës tani më është gati për shiguar. Ja. Të past partia të past. Plus projekti tjetër i Rrudës Durrës Prishtinë dhe pastaj më tutje. Deri në Indi.
si targat e verdha në aeroportin e Kuksit, për PD-n do votojnë këta? Të gjithë të PD-s, të gjithë. Të gjithë? Se ai... Ka ndodhur një gjë shumë e madhe. Ha, more. Tani nga që përton, ti bëj videot vet, i merr direkt në internet, si që janë kështu vap. Po janë më cilësore ato. Ja, shikoje videon e avionit, se që ndodhi me avionin. Që thoshin që aeroporti Kuksit është një fantazi. Kuksianët nga Londra që kanë tallur dhe më kanë përqeshur në Facebook pa fund për aeroportin, do t'i marrë në Londër, do t'i ullë në Kukës unë. Dhe do t'i sjell nga Londra të votojnë PD-n në Kukës me avion. Të shërcem të një gjë tjetër, kur themi që avioni do t'ullet, pra do t'ullet në lartësi shumë afër pistës, po pa e prekur atë, duke qenë se në pistë vazhdove të punohet dhe për arsye sigurie avioni nuk do të prek tokën. Ore, qa du me thënë do t'ullet, tani? Se kur themi do t'ullet, nuk do t'themi do t'ullet, po do t'ri qik në ajër, e kupton? Tashi, ull apo s'ull? Se në qofë se ull, në qofë se s'ull, ull. Sepse kanë drejt kuksianët e Londrës, se thonë do ngelimi në ajër. Po pra, është bërë aeroporti si telefon me të prekme. Po, do të them një gjë, se kam fiksi, e këtu e kam. Që kur bëm në reklamën me avion, na në që për gjithë më vlla, gjithë reklama me avion, bëja ndena toprat, bëjna këto këtea, po le, mos merri, mos... Ore, inshallah, hypën avionit ky me bilet pa këthim. Se reklam dhe të bëjnë gjithë. Po pse, pa mëndësh ai që të hipi në avion, të avioni vetë do hipi. Nëse u bësi kjo loja ngriva shkriva, po në fund bëri që bëri, lëse po atë që donte e mori ama. E mori, një fshat të tërë nga troj, po s'po marim vesh, që donte e mori. Ja, dëgjoje pak. S'po marim vesh. Nëse ja nuk do t'jetë në pushtet. Nuk e nuk do merrni? t'jetë në pushtet, sepse ka abuzuar në pushtetin. Qesh ju tani? Po do t'qesh të unë me ju. Ka ardhur çasti të bashkohemi. Do të punojmë krah për krah, të gjithë së bashku. Tani ka ardhur çasti të fitojmë së bashku. Bindja marë bindja. E shka s'tona e. Bile sa shudi, kur të marrën vesh në ditë se edhe Marko nuk u beson në aktin e prallave. Ha, more, ta mërë të Pushteti ka dua s'dua, la, pushteti, edhe pushtyn edhe në pinë, se është pushtet, pra ne thonë, pushtet. Tani, lajmi tjetër që tronditi botën mediatike, fushatën e majtë dhe të Globin me globin. Ishte kandidimi i doktoreshës së nderuar Najada Çomo në krah të Partisë Socialiste, sa që ne aq shumë ngazulluam nga ky kandidim sa përgatitëm këtë meme. Se kryeministri Rama i tha, të mos bëhen ajo si ne? Ore, se kuptova ja, dëgjoje me zë dhe figurë se çfarë i ka thënë? Regjia, të lutem videon me zë dhe figurë. Sot, unë jam me profesoreshën, komandantën e spitalit COVID-1, Najadën, të cilën e kam ftuar të vime ne. Ne jem shumë nderuar që jam në këtë vend sot dhe shumë nderuar që dëgjova fjalë aq të mira. Falenderoj shumë, me shumë respekt, me shumë mirënjohje. Te ne do gjeni shumë lot që askush nga jashtë as i ka parë dhe as ka për t'i parë ndonjëherë. Ne nuk duam që ti të bësh si ne duam që ne të bëhemi si ty. S'do mënd, u prish dy njoja fare. Ua, të merë shpe. Ore, si këtë s'kuptova unë. Po dashtë të zoti del fjala që të paktën të bëhen si kjo. Të bëhen ata si kjo. Po, se po u bën si doktoresh Najada, të paktën qoq gjë do ndryshoj. Ska shanë si ata të bëhen si ajo. Problemi vetëm është si janë këta që duhet bëhen si kjo. Atë se dim ne. Kalojmë të koha për gjyq, do të edhem në gjyq komunizmin. A ka vdekur komunizmi në Shqipëri? Pik pyetje. Sot do të bëjmë një gjyq shumë të rëndësishëm, sepse ka rëndësi lidhur edhe me të ardhmen edhe me të shkuarën. Do të flasim për komunizmin. A vazhdon sot e kësaj dite komunizmi? Zonja prokurore, i lutem ftoni dëshmitarët. Dëshmitari i parë është zoti Muarrem Xhafa. Eja profesor, a besoni ju që komunizmi do të sjelli një të ardhme? Po, eja të lutem. Në fal. A besoni ju se komunizmi do të sjellë një të ardhme edhe më të mirë?
Pa diskutim që Do të sillte më sakt një të ardhme më të mirë nëse do të vazhdonte. Të paktën edhe do të sillte, edhe duhet të sillte. duhet sillte. Ftoj zonjën Adriana Kalaja, e dashur. Kush ishin më të këqinj, komunistët apo neokomunistët? Pra, ata të djeshmit apo këta të sotmit? Si mendoni ju? Ata ishin shumë të këqinj, Po? të janë shumë të këqinj. E keqa baroka. Vështuar. Vjen zoti Dajet Beqiri, profesor. Mirë se ju gjejmë. Mirë se vjen. A kishte më shumë përgjegjshmëri në kohën e komunizmit? Ishin njerëzit më të përgjegjshëm? Pa diskutim, vetë sistemi e kishte atë përgjegjshmëri nga më maksimale, se ndryshe anje plumbin. Po. Në mos plumbin. Vjen një tjetër mik i studios Bardhezit, cili bën këmbë për herë të parë këtu në ABC, është Murat Basha, e ai dashur. Rrëzimi shtatore së diktatorit, rrëzoi dhe komunizmin në Shqipëri? U rrëzu bronzë, jo diktatura. U rrëzua bronzë, jo diktatura. Mirë. Unë ftoj që bashkarisht të shkojmë me njëherë tek Zëri i Popullit, tek rubrika Zëri i Popullit, sepse në këtë studio zëvën dhe Zëri i Popullit dhe kthehemi me njëherë me debatin e studio me pjesën e parë. Komunizmi asë herë nuk bje. Sa më shketi, kam shkollu, e di që është komunizmi, që është kapitalizmi, të gjitha. Ishe me kushtetut, punën e kishe të garantuar, atëre. Kurse të shiket gjithë pa punë, të gjithë nga një të nxerë kanë dalë gjithë. Lenini thot, antar partije sa përsye faqe dhe si kur të mi falësh, nuk më duan. Komunist ka, ato vinë që komunistët herë jetojnë edhe sot ata janë të ati dhe kështu do ngellin, ato kanë më punë. Kanë nostalgji për shumë arsye, mase atëherë edhe e kanë shijuar i çik jetën më mirë se tjerë. Edi nuk është komunist, se s'ka qenë asnjëherë. Unë nuk jam komunist, por atë që bën komunistët me dritën elektrike të komunizmit po jeton në sot. Tani po tunë zinxhirin se na mytin fashistat. Po, kush është komunist më shumë? Ilir Meta, Edi Rama? Mos mi përmend të gjithë, po tash mu hiq me të gjithë. Më nçmene. Ani, përshtypjet e Voksit natyrisht e Zërit Popullit ishin nga pozitive deri negative, po çfarë ishte në të vërtet komunizmi për shqiptare, profesor? Fillojmë bashkë. E para njëherë që ne nuk kemi qenë sistemin komunist. Po? Ne kemi qenë socializëm në fazën e parë të komunizmit. Se komunizmi ka dy faza. Një është socializmi, pastaj kalohet në komunizëm. Po se kur e si e qysh është tjetër çështje. Po, tani ne përjetuam fazën e mirë apo të keqe? Ne përjetuam fazën e parë të komunizmit. E mira e keqe, ajo është faza e parë e komunizmit. Quhet socializëm. Po. Ai socializëm, nëse duhet ta zhvilloj, se rend është komunizmi, rend. I themi dhe socializmit rend, shoqëror. Po komunizmi ka dy gjëra, është edhe rend, por kur është në pushtet. Dhe është edhe, të them, teoria. Do ndalemi, natyrisht, do ndalemi. Teoria, mirë, edhe unë po e le, s'po e zhvillim herë tjetër, teoria e klasës punëtore. Ajo është ideologjia, ajo është politika, ajo është teoria e klasës punëtore. Për çfarë? Për klasën punëtore. Jo për borgjezin, e thot Troç, jo për borgjezin. Socializmi vjen siç erdhi. Adrian, po për shqiptarët, çfarë ishte komunizmi? Si e perceptuan shqiptarët komunizmi? E perceptuan si diktaturë, sepse kështu ishte. Në fakt, mënyra se si u qeveris Shqipëria nga 44 deri në 90-ën, ishte modeli bolshevik, dhe që u përthith në fakt edhe nga shumë vende të lindjes, dhe vetëm zhvillimi midis vendeve të lindjes, për të mos llogarit Shqipërinë që ishte e fundit nga vendet e lindjes, dhe në fakt edhe diktatura ishte më e ashpër, duke marrë konsiderat luftën e klasave. Disa e thonë që po mos ishte lufta e klasave, komunizmi do kishte të tjera pasoja në Shqipëri, po kjo është për të diskutuar. Ne po flasim për atë çka
kaluam. Kështu që zhvillimet midis dy rendeve shoqërore, rendit socialist dhe rendit kapitalist, e dhanë provën. Nuk jeni dakord që ishim në socializëm, ishim në diktaturë, thoni jo. Absolutisht, socializëm për mua, për shembull, kemi rastin, socializëm është në Suedi, ai është socializëm. Zoti Beqiri, ishte komunizëm apo ishte socializëm? Ajo që ne... Jo, problemi është që ju keni marrë një nisëm shumë të mirë dhe unë mendoj që duhet jeni ndër të parët ju që keni marrë këtë nismën, që të filloni të bëni gjyqin e atij sistemi. Se duhet të ketë një fillim gjithmonë. Edhe ky fillim me të mirat dhe me të këqijat e veta, po do të çojë hap pas hapi dhe në hapa të tjerë. Ne akoma nuk jemi të përgatitur sot për të bërë një analizë siç duhet atij sistemi se çfarë ish, si i erdhi Shqipërisë, nga kush e tjerë, shqiptarët në kaq vite për pikërisht do dalë dhe aty. Socializmin apo diktaturën? Shumë shpejt do vi aty. Pra, jemi akoma, sepse edhe mendjet e ftohta, edhe të ngrohta nuk janë të nivelit që të vënë atje ku bëhet analiza e kthjellët, e qartë, shkencore, dhe që të nxjerrin fundit edhe ata që e themeluan, domethënë themeluesit e komunizmit, siç ishin ideatorët e tij, Karl Marx dhe Friedrich Engels, në fundit e Engelsi, kur erdhi problemi, ja tha Marxit dhe paralajmëroi, tha, larg qoftë, tha, po fitoi kjo doktrinë, tha, në Rusi, tha, domethënë Bashkimin Sovjetik, tha, në Rusi, në Kin, e në këto vendet e varfra, tha, nuk do të triumfoj, tha, në Angli, në Amerikë, në Japoni e tjera, ne do na humbasi varri, tha. Nuk më thesh, në këtë drejtim unë po u them që shqiptarët përjetuan me disa faza, kanë përjetuar edhe diktaturën e proletariatit, se ajo ishte thelbi i atij sistemi, ishte diktaturë e proletariatit. Çka do të thosh? Një klasë thosh ai në fuqi, klasa punëtore, në aleancë me fshatarësinë dhe me inteligjencën kundër klasave. Murat, a kishte të mira komunizmi sipas jush? Ka që kishte, kështu ishte thelbi i diktaturës. Kur të bëjmë debat, a kishte të mira komunizmi, ja po flasim tani për të mirat e komunizmit? Unë mendoj që ai që përjetuam ne s'ishte komunizëm. Ai ishte thjesht një diktaturë veriste. Diktatura e një njeriu. Dhuna e një njeriu ka shih pjesës tjetër. Komunizmi në libra është tjetër gjë. Por profesori hapi një shtek tjetër që po t'i futeshim ishte shumë simpatik. Tha, ne kemi përjetuar socializmin. Ose kemi përjetuar socializmin, atëherë ne do barazohemi me Hitlerin dhe Mussolinin, se të dy ishin socialistë. Partia... është vërtet. Falë profesor. Po jo, me kur bëjnë debat. Filozofikisht, me leje. Asnjëri tjetër nuk e gjen socialist. Me leje. Partia naziste quhet me leje. Partia naziste quhet Partia Nacional Socialiste. Partia fashiste quhet Partia Kombëtare Fashiste, e njëjta gjë. Partia Kombëtare Socialiste, e njëjta gjë, të dy janë socialistë. Pra, nëse kanë ndërtuar ata socializmin, do ngatrohen me këta socialistët tanë. Dhe prandaj pas kemi dhunën, se edhe Hitleri pati dhunën, dhe Mussolini dhunën, dhe ne këtu ke dhuna. Ajo që kam përjetuar unë, flas personalisht, unë mund të jem njeriu që kam vujt më pak në Shqipëri, se shumë tjerë, se ka tjerë që vetëm kanë ulërit. Unë vetëm lot s'kam pas më, se mu thanë lotët, po për tjetër gjë. S'mund them që kishte një të mirë, çfarë të mirë kishte? Ku ishte e mira? Që njerëzit futeshin burgjeve. Po ja, për shembull, të të përmend një unë ty, shëndetësia ishte falas në atë kohë. Ku shëndetësia? Fëmijët ishin të sigurt, ne me një çelës në qafë, ne dilnim dhe prindrit ishin të rehatuar. Edhe në Gjermaninë naziste, edhe në Italinë fashiste, kështu ka qenë njëjta gjë. Sepse diktatura sjell siguri, po të heq lirinë. Dhe të lutem, sot mendoj unë, filozofikisht, unë nuk jam aq i zoti sa të diskutoj shumë filozofikisht, nuk jam niveli profesor Jonit, po me aq pak sa unë di, një uri modeste që kam, filozofikisht ndahen dy pjesë. Dhuna, ose quhet komunizmin, çfarë dush, dhe pjesa tjetër që është kapitalizmi. Unë personalisht jam për kapitalizmin integral, çano. Pra, për ju nuk ishte asnjë të mirë. Unë jam në një rrjesh, kapitalizmi e mbrojtje sociale, po hidhemi diku tjetër. Biseda është komunizmi ka dhunën, gjoja barazin, kapitalizmi ka lirin. Unë jam për lirin, se jam për dhunën. Dhe për mu s'ka pas asnjë. Të mirat, sipas jush, cilat ishin? Tani, ne do të përgjigjem për çfarë? Thatë ju, por tu duhet bëjmë një shpjegim. E para njerë për dhunën. Dhuna është dhuna shumicës mbi pakicën.
e klasës punëtore, pra, ajo që i themi, e thamë, aty do dalim ke pika tjetër besoj, e diktaturës proletaриatit mbi borgjezin. Dhe pse ky revolucioni mbi borgjezin, sepse klasa e elitave ishte para që u godit, apo jo Adrian? Do ta kundërshtoj vetëm me një gjë. Bolshevikët dhe menshevikët. Kjo dhuna më së shumë t'i radhe mbi komunistët vet. Po. Një minut. Vetë ata komunistë të cilët ju kundërvun asaj. Tani të lutem, të mirat sipas jush, cilat ishin të mirat? Çiko, po i përmend në mënyrë përmbledhur. Po. Vetëm të shkojnë njerëzit të mendojnë dhe këta që janë këto në panel, sa kombinate ka pasur Shqipëria në industri. Po ku t'ju hynë punë ato? Kujt si hynë punë, atëre hynë punë. Ty nuk të hynë punë, atëre hynë punë. Po flasim të mira për njerëzimin, të mira për shoqërinë, profesor. Të gjithë atje nuk punonin deljet, atje punonin njerëzit. Po, shfrytëzoheshin. Por edhe pagueshin. Edhe pagueshin. Edhe pagueshin. 3.000 lekë. Sa me majtë frimën gjatë. 3.000 lekë ishe rroga më e mirë, vërtet. 6.000 lekë ishte mësues. Sa ishte me të sotmen, një pension një asaj kohe është më i mirë se ky pension që keti sot. Unë nuk e di ç'punë ke bërë ti, bie fjala. Po, nuk e di. Sot thashon. Tani, mjekësia ishte siç e thatë ju, pa lek. Tani të përmend vetëm një statistikun. Feja kretë ndryshe, gruaja kretë ndryshe. Si ishte gruaja? Gruaja ishte shumë e emancipuar. Gruaja ishte luftëtare. Luftëtare e emancipuar, punonte. Tani të lutem, sa veta u internuan, profesor? Sa veta u internuan? Ju e dini se ka pat më shumë internime se në luftrat e shekullit të 20 në komunizëm, do më thënë janë vrar, ka pas në komunizëm ka pas më shumë viktima se në luftrat e shekullit 20. Apo pushteti i popullit. Jo se po flasim për të mira tani. Tani të mirat po ju edhe në gjyq. Të mira e pa them pra. Arsimi 1, shëndetësia 2, punësimi 3. Gjithë njerëzit ishin në Arsimi nuk ishte drejt për të gjithë, ju e dini, apo jo? Nuk i ditë pa punë në Afrika. A ishte drejt për të gjithë? Ja, një sekund. Murat, ishte drejt për të gjithë Arsimi? Deri në arsimin e 8 vjeçar po. Dhe arsimi mesën fillote dallimi ke i larti, për ne jo, ishte arsim. Për ne s'kishte arsim. 8 vjeçari, se ke pas 7 vjeçare, 8 vjeçar, ishte i detyrueshëm. Arsimi i mesëm ishte gjysmë i detyrueshëm. Arsimi i larti jo. Pse? Socializmi ecë me plan. Jo i detyrueshëm, jo e profesor. Seleksionim, jo i detyrueshëm. Seleksionim. Synimi ishte, më fal. Unë kam mbaruar. Nxirë mesatare në shkollë mesme. Gjisha mesatare në smesha shkollë, që më toshin. Adriana ka mbaruar gjimnazin dhe vaje drejta në 73-shin. Dhe ne kishim shkollën e lartë me përzgjedhjet edhe për ta bërë dhe qartë për publikun. Pra ti e zgjidhje degën me dëshirë, kishe 3 degë që të zgjidhje dhe pasaj komiteti ekzekutiv i kohës vendose se ti ku do të shkoje. Po e di kush ishin një nga kriteret? Që? Të thonin, pyetja parë, sa antar partije kënë familje dhe sa të persekutuar, të dënuar politik ose të internuar kënë familje. Dhe me gjithse unë kam mbaruar gjimnazin Sami Frashëri me mesatare 10, mua nuk më qua në shkollën juridike, që unë kisha dëshirë, por për trashëgimin e babait tim më qua në një shkollë financiare. Kështu që shkollë e lartë ishte, po sepse unë nuk kisha të persekutuar politik, jam shumë dakord. Unë kisha një gjysh që u shpall kulak dhe prej gjyshit kishim shumë probleme në kuptimin e farefisit, por nëse ti brenda familjes kishe të dënuar politik ose të internuar si që ishte rasti i Ratit, dhe unë e di shumë mirë që Rati është përjashtuar jo vetëm nga shkolla lartë, po dhe nga trajtimi i sportit. Do me thënë, to ishin element që ne nuk duhet t'i kalojmë që për shka ndodhur. Qëfar biografiet keqe kishe në familje, në e thuaj pak? Ata më kanë pushkatu gjyshin e më patë futur babën në Dyrenburg. Ka që kishë, s'kishë në gjotë më dhe unë. Jo, s'pas ka pasë si gjë partia. Jo, se ka tjerë që kanë lindë janë rritë një internim. Kanë lindë janë rritë një internim tjerët. Unë nuk kam qenë një internim, s'mund të flasë unë. Unë kam shok të mirë, thash që nuk i ka pusqesh ftyra i herë. Unë di një shokun tim, që kam mik në ngusht, që është gëzu që u bë 4-15 vjeç, që një mote nonën me i majtë çantat që i shkote babës në Spaçën Burrë në Burgje. 28 vjet i dënu me jati, me ndërpret 2-3 herë.
Ka dhe kështu që dhja. To ishin të mirat e komunizmit, profesor? Të mirat, ja të mund të mirat. Jo, ishte rastësi, nëse do marrësh. Kjo goca një që ka marrë kollën e lartë, për ekonomik. Të shikojnë një të mirat do kalojmë të Jo, profesori të mirat, tani dhe mbyllim. Mund të thash, industria ishte si ajo dhe në çdo vend të Shqipërisë. Jo vetëm Tiranë. Po çfarë prodhonim ne dhe kujt ja shisnim? Po çfarë shisim ne, profesor? Damote Kastravezan e Lulën. Ja shisim Çekut. Ja shisim Japonezit. Japonezit, ajo e uiku i Korçës, ishtë punonte vetëm për Japoninë. Tjetër, të gjitha tekstilet tona, kombinati tekstilet, kombinati tekstilet Stalin, kombinati i gjitha që i kishim ne, po nuk i qëndru në kohës, profesor, nuk i qëndru në kohës. Vepër është e i rikohërave. Ishin edhe në teknologi. I qëndru në kohës, ja, dhe mund ty, për kohën, ato qenë. Jo, nuk i qëndru në kohërave. Kohërave. Një minut, sot jo, po për atë kohë i qëndru në kohës, ato kishim ne. Po dhe në të vjetën ishe shumë lartë teknologjisë e Europës. Kur e ka marrë universitetin ti? Unë në 87. Në 87. Atëherë, pra unë për të them ty, ekonomikun? Po, financë të parin. Në financë kam dhënë unë një 10 vjetë, por nuk kam dhënë financë, nuk kam dhënë shkencën time, por në ekonomik. Ashtu, sa për djeni. Dhe në atë kohë ne punoni me plan. Ekonomi politike. Pse edhe sot, profesor, edhe sot me plan punohet këta, po këta kanë 2 plane. Sa është e vërtet. Ta një minut, kur pyesësh për atë, do t'japoni përgjigje, pastaj t'japin tjetër. Ne punoni me plan. Sa na duheshin ne, po e them unë kruj, inxhinier, 7 do të shkonin. Po. Nuk i kemi zgjedhur, koha tregoi që po. Sa do të qonim mirë. A ishin të gjithë komunistë ato? Duhet ishin gjithë komunista, ha? Asnjëri as sot s'është komunist. Jo, se atëherë jo, ishin fëmijë, nuk kishim drejt me pranuar 18 vjeç, mbi 18 vjeç. Po në organizat partie ishte ai? Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. I jo mua për të pyet mua. Pa mushë 18 vjeç nuk ishte drejt të ishe antar i partisë. Okej. Pasi të mushë. Prindrit i kishte brenda. Ishte antari i Po, e kishte tester. I ka 14 e më radhë. Vije antari i 47. Tani, kemi fare pa kohë. Tani dhe fjalia e fundit e mira tjetër, më e mira, më e madhe që i bën shoqërisë. Emancipimi i shoqërisë shqiptare dhe rritja e numrit të banorëve në Shqipëri. Se në 38-ën kishim 800.000 njerëz. Pse çfarë vendimi ishte atëherë për të rritur popullsinë? S'ka nevojë hiç, vendimi ishte hani, pini dhe kush lind fëmijë edhe paguhej. Po ato e ka vënë dhe sot ministri. Kur ta bëj? 14 Kur ta bëj? Kur ta bëj? Qofse bëj 14 Kur ta bëj? Okej. 1,5 milion vajtëm ne. Kemi qenë një shoqëri shumë e emancipuar, shumë e lidhur me njëri tjetrin. Po, profesor, kishte dhënë gjyqtar, të lutem bëjmë mbylljen e pjesës së parë dhe më njëherë do të hidhemi. Prishte besimi fetar, Po. Ai dhuna ishte për atë që nuk e zgjat. Jepi Erion, të lutem. Atëherë, në këtë pjesë të parë folëm për të mirat e komunizmit ose të asaj që ishte diktatura dhe i kombinuam pak edhe me të këqijat në të njëjtën kohë duke i shkëmbyer. Interesante ka qenë shumë që na u premtua që do hani me lugë floriri, po në fund pasaj ëngrëm me lugën e drurit. Dalemi në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi më njëherë në studio me pyetjen e madhe: a ka vdekur komunizmi sot? Pyetja e madhe sot është: a ka vdekur komunizmi në shoqërinë shqiptare? Ta them një fjalë. Me qenë se më ke kupton. Po themi kështu. Po t'ishte se kishte vdekur, nuk i bëhej kjo luftë që bëhet. Pra nuk ka vdekur. Është më e madhe lufta sot, mendoni, ja? Sot kundër komunizmit. Jo sot ka 30 vjet. Edhe çik më përpara. Po pse luftojnë? Pse luftojnë? Sepse e kanë frikë. Po kanë frikë. Pse e kanë frikë? Se ishte i mirë? Tani më pyet. Apo se ishte shumë i keq dhe nuk duam që ta kthejmë? E para janë nuk ka vdekur. Nuk është në pushtet komunizmi. Është në pushtet? Nuk është. Nuk është, hiqe nga mendja. As kjo që i thonë PS-s, i thonë që ti je parti komuniste, s'është komuniste. Që nga kongresi 10 i partisë punë të Shqipërisë, ajo parti u kthy në socialdemokrate, tani është thyë se gjithë partitë e tjera të burgjezisë. Pra,
Po kush është parti më komuniste si pas jush? Kush është parti më komuniste si pas jush? Shiko, apo më pyet, a ka vdekur, apo më pyet kush është me komuniste? Ju thatë që partia socialiste sot nuk është komuniste. Ja një sekundë, lutem. Profesor, ju thatë që partia socialiste nuk është më komuniste. Kush parti është më komuniste? Atë nuk e di. Atë nuk e di. Por unë po të them që PS-ja nuk është parti komuniste. Është parti e bojgjithësisë. Kam folur më pak edhe më duket më pak do flas sot. Si regjim ka vdekur dhe nuk ngrihet më. Nuk është fuqi. E tham. Si sistem. Po si sistem kam mbaruar. Se regjimi është tjetër. Po, si sistem i bazuar mbi dhunën nuk ngrihet më. Nuk ngrihet. Dhuna ta harros, ka vdekur në këtë pikpamje. Por a ka mendësi komuniste dhe a ka nostalgjik do ketë, madje ata herë zvoglohen edhe herë rriten, për fatin e keq tani janë në rritje dhe rritja është, do më thënë, nuk është e pakt, është kjo nostalgji, sepse njerëzit bëjnë bilance, edhe shikojnë, do më thënë, si isha dhe si jam, edhe bje fjalla, kur vete në shtëpin, supozojmë të një që kam unë edhe është këshu, është demokrat nga më të flaktit, a i mund të thënë dhe me emër unë, po të doni juve, dhe që unë e kam shumë mikë, por në momentin që ati ndodhi një fatkeqësi e rëndë, do më thënë edhe ishte e të mërshme, vrasja e djalit, dhe rrethanat si u vra, a i nashi thot, zot, pëse s'mle atere, s'da këshat gjallë djalin, se atere këshat sigur djalin, do më thënë, njerëzit bëjmë bilance, edhe kur bëjmë bilance, shikojnë që diçka, do më thënë, ka qenë shumë mire, thonë, kur ky sistem, thot, të bëhet, të arri shumë lartë, na çdo lloj pikpamje, atere, unë thot... Pra, edhe ju besojnë atë bindje jeni që atëri ishit më rahat se sa sot, apo jo? Edhe ju në atë bindje jeni që atëri ishit më rahat se sa sot? Jo, varet, ishte loj, kishte gjera plot, si pas mojë tuaj, a ishit më rahat? Si pas mendjes time, në çdo lloj sistemi ka të mirat dhe të këqijat e vet. Asnjëherë nuk mund thua çat mira kish, çat këqija kish. E keqja dhe mira janë brenda të njëjtës. Problemi është çfarë dominon dhe çfarë janë prioritare. Apo qeverisin sot bite komunizmit, Adrian? Atëre, unë mendoj se sot në pushtet janë neokomunistët, unë në këndvështrimin tim, janë më të rrezikshëm se etrit e tyre, dhe unë po jap argumenta nisur dhe nga profesioni që unë kam qeftin qik të jap argumentat qoftë financiar, qoftë ator, kam qef atë pjesën e egzakte. Atëre, mendoj se shkaku i qeverisës së këtyre neokomunistëve është sepse në 90-ën ne rrëzuam atë bronzin, si shta Rati, dhe ne nuk rrëzuam komunizmin. Problemi është që në 90-ën që ne u shkëputëm nga i sistem diktature, dhune, pushtetin ekonomik, qovë dhe në për masat të vogla, e kishin ata që drejtonin vëndin, komunistët. Pra, ata punonin në eksport, ata punonin në ministrit që kishin lidhje me atje ku bëhe kontrabanda, sepse kontrabanda shumë e fuqishme bëhe dhe në kohën e Enver Hoxhës, pavarësisht se të ardhurat nuk i përfitonin ato sklevrit që punonin në ato fabrikat që tha profesori. Atëre për të kthyer tek argumentet, atëre për të kthyer që pse neokomunistët drejtojnë sot. Qoftë dhe nga lidhja e gjakut, pjesa dërmuesve atyre që janë në përministrira, në kryeministri, qoftë dhe në parlament, ka një lidhje shumë të ngushtë me regjimin komunist. Nga ana tjetër, unë mendoj se në 2013-ën Shqipërinë e pushtoi komunizmi më i egër. Për të mos thënë që në kohën e Enverit kishte këto të mira dhe këto të këqija, sepse në këndvështrimin tim e keqja mbizotronte, edhe Enver Hoxha kur hoqi fen me ligj, Enver Hoxha nuk i prishi kisha dhe xhamijat. Se qarë nën kupton sistemi komunist? Sistemi komunist përqendron centralizimin e shtetit, pra është partia shtet, nuk ka polarizim ose politik si që është kjo e sotshmja, që për mua është vetëm në teori, sepse ne sot kemi vetëm një parti shtet, i cili ka kapur pushtetin ekzekutiv, pushtetin legjislativ, pushtetin vendor,
pushtetin gjyqësor dhe mbi të gjitha pushtetin e mediave. Nuk ka sistem privat, sepse sistemi privat është ajo që ka zëvendësuar ato të viteve para 90, ku njerëzit punojnë vetëm për bukën e gojës, dhe këtu, jo, më lë dhe këtë të fundit, këtu punojnë për të mbjetuar dhe gjithë ekonominë private si atëre e ka ai që drejton shtetin. Dhe e fundit lutem, fundit që për mua është shumë e rëndësishme, Enver Hoxha me gjithë këqijat e veta, që thash për mua ka bërë shumë keq, i shndroi kishat dhe xhamiat në qendra kulturore, fusha basket, më fal. Edi Rama, që për mua është komunisti më i keq dhe antishqiptari më i keq, ç'a bëri? Atë që se bëri Enver Hoxha, atë që se bëri as pushtimi nazist, shëmbi teatrin kombëtar. Okej. Murat. Je përpara se të flas Murat një gjë. Të lutem. Kjo vajza çfarë nuk të pëlqeu? Çfarë nuk të pëlqeu nga ato? Nuk thotë që më pëlqeu. Duhet të ketë një gjë. Tha do flasë shkencave konkrete, por në fakt të gjitha i tha ja shkencave konkrete. Asnjë konkrete. Të tëra i tha kisha xhamiat, një fjalë më shumë. Ato tha. Të gjitha vajza që i tha. I thotë po para se nuk janë komunistë. Pik. Si edhe njerëz, ja pak vëmendje, lutem. Kjo vajza që foli, raport me mosh vajzë, kupton erë të banë. Kuptohet e punë, unë ju them, është e vërtet, unë kam dhënë mësim, deri 90-ën bile. Hiq fjalën që ata janë komunistë, ata hi drejtojnë sot, s'janë komunistë. As parti komuniste s'është. Okej, po çfarë sistemi është ky sot me Murat? Lutem, ma thuaj pak. Çfarë sistemi është ky sot? A u trashëguan pushtetin këto sipas jush? Komunistë, muhabet tjetër. Po. Në qofse në kohën e diktaturës, kishim një sistem i cili për hir të njeriut të ardhmes, vrithë skllavëron të njeriut të sotmes, pra ajo ndodhi këne në diktaturës në gjithë botën, edhe në Kinë, gjithandej. U vrau, u sklavëru, burgosu, persekutu, torturu, u masakru njeriut të sotmes se për ndërtu njeriun e të ardhmes, njeriun e rritë të nesërmes, që sërdi kur dhe nuk u ndërtu kur. Ky sot mi është sistem, për mu është sistem pervers. Po, ky është, si shko, sistemi merë në këto lloj sisteme që jemi ne. Se nuk mund të ndërtoj Sarkozia se shkojnë burg të shtit, 3 vjetë. Nuk mund të ndërtoj Merkeli se e marin për flokës ata e hudhin, kalojnë, shkojnë nga burg e hudhin detin e veriut. Nuk guxojnë. Nuk bëhet dot në Amerikë. Këtu bëhet. Sepse këtu ka marrë fytyrën e personit që udhëheq. Ka marrë psikologjinë ati. Ai është i ndërtu ashtu. Ai pëlqen dhunën. Tash e quajnë komunizëm, nuk e quajnë çfarë doni. Për mua ky sistem është sistemi i dhunës. Pse? Unë e mbyll tjetër. Është sistemi i dhunës sepse këtu s'ka gjykata. Dhunë mbi popullin. Këtu s'ka gjykata. Në momentin që s'ka gjykata, nuk ka më demokraci. Ku do shkosh ta ankohesh? Me leje ta bëre. Ku do shkosh ta ankohesh? Kam vetëm një ngacmim këtu që është për të gjithë. Ne e votuam këtë sistem të ri. Ne të gjithë shqiptarët, pra kur ngritëm duart lart liri dhe demokraci, ne kërkuam të parën që të dënoheshin krimet e komunizmit. Nuk u dënuan, nuk u luftuan. Të dënoheshin krimet e komunizmit. Tani, përse nuk u dënuan krimet e komunizmit, lutem? Ata mbaroj me që kisha si logjik, sepse dhe në këtë moment që ne s'kemi gjykata, s'kemi më shtet. Nëse ty të bëhet një padrejti, do shkosh marrësh avokatin, po s'ke ku ankohesh. Se këtu s'ke asnjë gjë që funksionon. Dhe u prishën me qëllim, e mbylla, u prishën me qëllim që të vim këtu ku jemi sot. Dhe ky është një sistem që unë nuk di si ta quaj. Tani, vim pak e dënimet e krimeve të komunizmit, pse nuk ndodhe kjo gjë? Përse nuk ka ndodhur në kaq vite demokraci? Po, a them unë. Në radhë konkretisht. Në radhë parë, e keqja e këtij vendi është që edhe kur na erdhi shansi historik, edhe shansin historik na i sollën tjerët, na i solli muri Berlinit, na i solli Gorbaçovi e tjerë. Domethënë na i sollën ata që e muarën të parët komunizmin e na futën ne në ato thes të madh në gjysmën e botës dhe në momentin që na erdhi jo me ujëra, direkt. Jo drejt. Edhe kur erdhi problemi që ne na u dha shansi që të ndërtonim sistemin demokratik, futeshim në demokraci, ne muarë në dorë frenat në atë kohë, i muarë në dorë ata që ishin, do më thënë, as komunizmi nuk e njinin mirë, këtë sistem jo, edhe bërë një lemësh të vërtet, a kishin frikë, dhe ishin vetë përgjegjës. Dilnin dosjet e të afërme të tyre, përse nuk u zbardhën krimet e komunizmit të lutem. Sepse, ta mbaroj, unë se thash iden.
Pra, nuk mund të zbardheshin se po të zbardhen ato do hapen dosjet. Dhe po të hapen dosjet, kjo Shqipëria e vogël me 3 milion banor do dele që në çdo familje ti duhet të dënojë një. Sepse do apo nuk do ti i kishe, domethënë ata njerëz që nëse do flasësh kush spiononte për çfarë dhe ke, të jeni të bindur nga ana ime, nuk spiononin më shumë ata që faktikisht janë të plagosur më rënd, janë të vrarë faktikisht nga sistemi komunist. Atëre duke qenë që ata ishin më të vrarët dhe ata dilin më të implikuarit, kurrës nuk do ishte bërë kjo në atë moment. Gjermania e bëri dhe e bëri me shumë sukses. Edhe në Gjermani ka patur të njëjtën gjë. Pse atje u bë? Jo, po e para njerë që Shqipëria nuk është Gjermani. Shqipëria. Ose nga droni, krasimet. Jo vetëm me numër popullsie, po edhe me kulturë e me tjera me radhë. Kurse Shqipëria, ne gjakmarrjen e kemi në gen. Arsyeja që është ka qenë kjo. Unë nuk besoj se do kishte hakmarrje, sepse unë nuk di që tjetë vra asë njëri personi nomenklaturës, një hetus, një prokuror, një gjyqtar që kanë dënu njërës para 90-ës. Nuk bëjnë akmarë shqiptarë. Ka dënuar hetusi dhe prokurorit, e keni gabim juve. Ligji do të thush, po dakor. Po prandaj po them, dënon ligji, atë ti do dënosh rreth para ato që bën ligjin e keq. Hetuesi me lere. Ka patur edhe abuzime me atë ligjin. Ka patur dhe abuzime me ligjin. Shumë. Po prandaj them, po ajo do dosje konkrete. Ajo do dosje, ajo do studios dosjen. Nuk dënon kot. Se nuk dënon pa dosje. Bën dosje gati edhe çon. Ju e dini, me lere. Gjysmat e dosjeve janë të shpikura, të sajuara. Që i kanë bërë dhe prokurorët dhe gjyqtarët. Strategji ka sajuar. Ai kush e ka sajuar? Ai do vinë këtu. Nuk flas për këtë. Unë po them të tjerë. Ju e dini mirë që kur arrestoi flas për pjesën politike, atë njohun, të tjerët nuk i njoh. Po. Që kur arrestoi njëri për akuzë politike ose kërciste dronin hetusi për 7 palqefe. Besoj këtë e di. Edhe ligji nuk e lejonte. Ligji nuk e lejonte dronin. Kjo dihet, tortura nga më të ndryshmet. Pra nuk e kam për këtë. Pra ai që është rrafë, është përsekutu ose është dhunu, nuk ka dalë me marrë hak kundër hetusit. E lëm gjyqtarin dhe prokurorin. Po kundër hetusit s'ka marrë njëri. Pra shqiptarët s'marrin hak. Desha të them pjesën tjetër. Jam plotësisht dakord që të hapeshin dosje dhe duhet të hapen prapë nëse ka mbet gjë. Le të dilte njëri për familje, shumë mirë. Çdo familje ka VC. Do ishte VC-ja familjes, shumë mirë, asnjë s'do i blesë me gojë. Çdo familje ka qetësirën e vet. Le të dilte. Po të paktën do pastroheshim, edhe a di ku është problemi i shoqërisë tonë? Problemi i shoqërisë tonë është ky. Ne akoma nuk kemi gjetë paqe, se s'janë mbyll historitë me të kaluarën. Historitë me të kaluarën janë, ore, kush është kriminali, kush është viktima? Këtu tash janë ndrur rolet. Kriminalet që janë bërë viktima dhe gjyqtari dhe prokurori. Më fal, edhe gjyqtari dhe prokurori. Po të shkonte dosja, gjyqtari dhe prokurori ishte detyruar të zbatonte ligjin. Dhe jam dakord me radhën. Jo, edhe me Dajitin në këtë pikë jam dakord unë. Unë nuk jam dakord me ato dhuna në hapjen apo Biruca dhe me ato dosjet e spionëve. Unë jam për hapjen e dosjeve nesër. Edhe ta fillojmë me mua. Po s'ke bërë krimen ti, s'ke bërë. Po pra, kjo është problemi. Ta fillojmë me mua. Unë jam për të hap dosjet. Që nesër. Tani e tha mirë shoku im. Jon tha që shiko. Është demokrata jo, kujdes. Jo, gjithon. Në prashim të gocës. Nuk është komunist ai. Jo, një minutë. Edhe s'ka gale. Unë e uroj vazhdimisht në Facebook dhe për djalin. Pse? Për mua specialistët, mjekët, njerëz të sportit, njerëz të artit, njerëzit specialistë, s'duhet ditë fare a janë të partisë komuniste, a janë të partisë socialiste, a janë të partisë demokratike. Një minutë. Pastaj bëj pyetjen, nëse më lejon. Patjetër. Unë kam për t'i thënë Moratit një fjalë. Po si nuk doli një nga këta të burgosurit? Do ta them unë tani. Të thotë, ore, e di pse më futën burg mua? Se unë vrava. Po s'kan vrarë njëri jo? Me le, se s'kan vrarë, të them unë. 2. Një minutë, unë vodha. Edhe e thirë e më shatin tem një. Hajde këtu ti. Ata i kanë vrarë, ata s'janë gjallë. Ata që vrarë e vokën i kanë vrarë ata. Nuk e di arronas, Ron. Hajde këtu i dhash, pse të futën burg ty? Atere të fusni në burg se theke humbur si vaj u lirit. A është e vërtet kjo tani? Gjon mua, prokurore. Po ta shim dëshmia dhe këto. Personale. Po ja konkrete, ta dëgjojmë. Ja ta dëgjojmë Muradin. Me treguj historitë personale. Jo, po që
Më falj, të njoj këtë muhabet, unë vodha tha. A jenë bëshkuar për një fjalë goje? Po se kishte, po se ka. Ti e njeh mirë. Profesor, unë s'po përmend Sami Kupin Mora, të lutem. Jo, kjo nuk do ta thuash se kjo është shumë e rëndësishme. Tani, ju thoni që ka patur njerëz që kanë vjedhur dhe se thonë. Po se kanë qenë persekutuar, janë persekutuar për një politike. Që këtu kanë dalë dosjet e atyre që janë persekutuar, që janë shkatruar familjarisht, që janë degeneruar, por dhe ata s'po gjendrici. S'po flas për atë që ka vjedh. Se nuk ka qenë, se ka pasur dhe 3000 njerëz që kanë qenë të dënuar për krime ordinere dhe kanë thënë janë persekutuar politik. Janë dënuar se kanë qenë ka pas babain ose gjyshin. Tani kryetari kuvendit, a ka pas pseudonim? A ka qenë pjesë e sigurimit shtetit? Ka që pasër është pra. Dhe unë, Partisë Demokratike, këto nuk ja falë. Partia Demokratike duhet të dorëzonte mandatet kur kryetari kuvendit është personi implikuar me dosjet, personi që ka pas pseudonimin Cigaria, personi i cili ka dhënë urdhër për të vrarë 4 njerëz në Shkodër, në 2 prill të 92-shit. Ky është mendimi im personal. Jo, ky është mendimi im personal. Dhe këtu duhet të fillojë jetimi. Dhe për atë dhe për këndo tjetër. Për atë dhe për këndo tjetër. Jo, kjo është politike. Po është politike. Jo, nuk ta kem gabim. Unë po ta them gabim, po mos bëj gabime, se ti je avokate. Jo, një marrëveshje fjalë të lutem për shpifje. Histori shumë e bukur. Le të më çoj ta jetë lutem. Idajeti. Tani 1 minutë. Ju lutem, s'ka problem. Po. Me këtë gjuhë nuk duhet folur. Pse nuk duhet folur me këtë gjuhë? Se tash e vërteta duhet parë në sy profesor. Më fal, ato e kam personale dhe i dalë për zot asaj që them. Unë po them, unë nuk po ta akuzoj dhe nuk po them asgjë. Jo, le të hapen dosjet u kam qenë para që analizën e sistemit si duhet. Kjo gjuhë nuk i dënon kriminalët që kanë bërë krimet asaj kohe, kjo gjuhë. Se përzihet i thati dhe i njomi. Tani ju bëj gjyq i Shkodrës. Gjuha vetë të vret. U bëj gjyq i Shkodrës. Puna është që në ato regjim janë vrarë shumë njerëz. A besojmë në vendrejtjes? Dosjet duhen hapur. Ai gjyq i Shkodrës dha vendimin. Edhe vajti si të shpitar Gramoz Ruçi, edhe dha shpjegime të thjeshta. Dhe gjykata i tha, s'ka asnjë lloj lidhje me krim. Atëre dosjen ka qenë Cigara, ka qenë Cigara. Kaç? Ne do ikim me gjalp të rrugëve? Jo. Kryetari dosjet ka thënë. Po ja, unë kam shumë respekt për anë. Ne jemi miq prej 40 vjetësh. Murat, të lutem. Flasim me një gjuhë. A mund t'ju do më lejoni të bëj vetëm 1 minutë histori? Po. Mbas 1973-shit, kur u bë revolta e Spaçit me 21 maj 73, që për 3 ditë kampi ushtoi poshtë komunizmi, poshtë Enver Hoxha etj. Pra, për mua veprimi më heroik është bërë, se brenda telave me gjëmba, kur e di se çat pret, ata bën një revolt. Atëherë u bë një skemë e tillë. Prandaj dhe vjen keq që profesori, ai ashtu i ka informacionet dhe me drejt, po është kjo lojë që është bërë. Mbas 73-shit ndodhi revolta, fillun të kapshin hajduta Pulësh, hajduta Xhepash, i dënonin 3-4 vjet për vjedhje, i futin 3-4 vjet për agitacion propagandë, për të ndyrë kampin, për bërë pis ata burra që ishin atje, që kanë qenë për mua ajka e këtij vendi. Ishin djemë dhe baballarë. Të po të ndihmojnë ta mbaroj si logjik. Dakor, po ta mbaroj si logjik se kam. 1 minutë. Kjo ndodhi ato vite. Dhe u shtua përsëri mbasi ndodhi përsëri revolta tjetër në Qaf Bari. Po me 21 në 83-84, që i vranë Tom Dërën që e thym policët mes. Edhe është tim qefa, Edmond Caja, që në Gjermani sot. Bas kësaj, më lejot, ashtë unë po them rastin e tim, që e din në letrat e babës tim. A di sa vjetë që kanë dënu babën tim e në parë? Në 25 i vranë babën, 26 e futën në burg, 16 vjetë. Po të lutem. Ta shti, qarë do boj, qarë misie, qarë agitacion në propagandë, qarë vepri armisore do bëjë njëri që s'kishtë mush 16 vjetë për arritën të atlindje në gjyq. Se kanë arrestu pa bëjë 16 vjeç. Edhe ju përdojqët të gjithë besoj. Po shkoj deri në 90 kështu shkoj historia. Po, Adriana, le të hapen dosjet. Unë nuk akuzoj njeri, le të hapen dosjet. Ja, 1 sekond. Me datën të lutem. Me datën 4 prill të 90-s. Më duhet në thënjishin u dojtë komiteti i partisë atje. Me datën 4 prill, unë kam shku në Shkodër. Ti them kësaj gocës. Dhe me 5 bëm një mbledhje në drejtimin se kishte fitu pluralizmi. Kishte fitu edhe kryetarja komisionitiv ishte një zonjë grua.
Të lutem konkluzionin se kemi edhe disa E marova, dhe atë ditë më ledhe ishte Pjetra Arnori, Alis Pahia, të tjerë, unë ka qenë një nuk është matërin për dë, po ka qenë Goxha Borë. Qartë? Po, se s'kemi ko, profesor, lutem, po. Dhe, flitej atje, për Gramozruqme që the ati, por krejt gënjeshtër, se s'kishe Gramozi, unë shkova, i deleguri partisa. Mirë, se s'do t'i bëm gjyqin Gramozi, tani, të lutem. Murat, a është e vërtet, Adriana, lutem, a është e vërtet që sot kemi gjirin e Lalzit dhe dje kishim blokun 2 muaj kishë. A i si profesorë një e Saliut, për gjirin e Lalzit nuk i vrem se s'kam informacione unë denonsoj blokun e një besoj. Pra, në diktatur ishte bloku, sot është gjiri Lalzit. Dhe pyetje direkte, kush të duket më shumë komunist ty? Edi Rama apo Sali Berisha? O prokurore, do të bësh dalim. Kjo është pronë private, bloku si ishte pronë private, do të bësh dalim ti, je prokurorja. Një sekund, se kjo shumë e rëndësishme kjo Murati, të lutem përgjigjen e Muratit. Një pronë nuk ishte private në blok, dhe tëra pronat atje janë private. Jo, profesor. Një sekund, se shumica atyre pronave që janë private, janë bërë duke abuzuar me shpazuri publike. Në blok ishin të gjitha shtëpia private, po i kanë konfiskuar ta mbyllët blokun për qytetarët e thjeshtë të Tiranës. Se mbyllët blokun? A nuk ishte privatizim mbyllje e blokut? Që është bërë dhe gjiri Lalzit tani? Janë konfiskuar. Nga pas mësues matematikë. Po të gjithë vilat në blok janë të ish pronarë, ato i morën pas 90-s. Po është fakt. Më falj, po është fakt. Ato i morën pas 90-s. Kjo që po flet, edhe më po e them jashtë rajtë. Përse e mbyllët blokun për qytetarët e Tiranës? Ajo nuk ka të bëj fare me këte. Përse e mbyllët blokun? Unë bajmond kam qenë fëmi, nuk lejoja, por nuk ka që të hynë, nuk ka lejoja blokun. Se pranoj. Është shumë e rëndësishme kjo temë që uam, është shumë e thjeshtë. A është krijuar një blok uri sot, se kemi kodrat atje që kanë, a është krijuar një blok uri me njerëz të cilët kanë akumuluar pushtet mbi shqiptarët. Bloku ri është ke kodra djellit. Po, bloku ri është ke kodra djellit. Po, të lutem. Cile të duket më komunist? Kush të duket më komunist më sakse? Lapsus. Doktor Berisha i ka dhënë vetë përgjigje kësaj pyetje. Po. Edhe unë s'kam qështoj, unë vetëm them një fjalë. Kam përshtypjen se Berisha ka qenë antar partie. Si? Kam përshtypjen, dëgjoj edhe herë, ka qenë antar partie, jo komunist. Qartë. Kam përshtypjen unë. Por, unë them një gjë, e drejta t'i falësh gabimet vetë se ekziston në çdo kohë. E qartë. Njeriu bën me akulpa dhe me atë që ka bërë dhe pyetja e fundit. Po kam një gjë me Idajetin Ornella. Pjesa e dytë se bëre pjesë e dytë. Ornel, bëre pjesë, ka dhënë një emër tjetër mbrapa. Jo vetëm kaq. Me atë që bëre. Një sekond që ta konkludoj pak të lutem me një fjalë. Tha që ai kam përshtypjen që ka qenë antar partie, tha Saliu jo komunist. Por jeni të bindur për një gjë. Marremi është kundër meje, jam i bindur është kundër meje, por edhe vetën Ver Hoxha ishte antar partisë si ish komunist. Te u them unë më i përqitur. Kjo s'është vërtet. Një sekond. Për Berishën edhe pra, ai antar partisë. Me ato që Berisha bëri në 90-91-shin, e tregoj që s'kishte lidhje me ata. I mbyll historitë me sa di unë ju e keni edhe shok. Ka. Kryeministrin e sotëm. E keni pasur më saktë. Kam njoft, kam luajtur sport me të shumë. Po më duke më shumë kam s'ka si lidhje kjo, politika është tjetër çështje. Me kryeministrin e sotëm, shqyr që the ti se emrin nuk ka përmendot. Por e njoft që nga 1982-shi. Kemi luajtur shpesh basketbol, Gim Fagu, ai unë etj, kemi Nduraku, kemi Palestra Tiranës, kanë histori deri në 90-ën. Pastaj rrugët janë ndarë. Mendimi juaj për të? Ai nuk është komunist. Ky i sotmi. Po? Ky është diktator në trum, se është i smur. Ky është i dhunshëm në trum sepse është i smur. Është komunist. Ai nëse kundërshton të heq nga partia. Po pra, është komunist. Shkurt lutem. Quhet komunizëm, quhet fashizëm, quhet nazizëm. Komune.
Unë e quaj neokomunist, sepse ai është diktator pervers për mua. Mos ta, nuk është qëllimi. Okej. Tani, kam një pyetje të fundit. Kam një pyetje të fundit. Murat, mos e dhash vendimin që është Shkedris, mos më pyes ti fare. Okej, dakor, nëse do të përgjigjesh për këtë, po unë kisha individuale po. Jo, nuk ka demokrat më të madh se sa Edi Rama. Bie fjala, të thuash këto fjalë. Tja thosh Enver Hoxhës këto, sa ti jeta, kishte ka ngrënë plumin ose varjen litar kishte. Ai thot jepi thotë. Ka përgjegjësi për ballë ndërkombëtarëve tani, ishte përgjegjësia e ndërkombëtarëve. Një sekondë. Kjo pas matematikë nuk është as ka prerë. Në Partinë Socialiste ka demokraci? Në Partinë Socialiste ka demokraci me që nga demokratë? Është vetë Shqipëria e ndërtuar e tillë në të gjitha forcat politike nuk ka demokraci. Po jam Murati dhe direkt e këtë. Një argument fantastik. Murat, shkurt lutem se jemi minutat e fundit. Zoti avokat ndonjë argument fantastik. Po. Ky sistem që jetojmë sot ose ai që drejton sot ka mentalitet paternalist ose autoritar. Po. Është më i keq se dhuna, se komunizmi. Pse? Se komunizmi në fund thoshte, shiko, mos fol, kishte dhënë një nen 55 etj. Po fole e ke vënë spacën dhe shkoshe, kurse paternalizmi ose autoritarizmi në dhunë që mi sotëm, të trajton si debil. Do të thotë, fol ti fol, shprehu qatë dush, po unë do bëj qatë dush, se s'ka gjykata, s'ka këtë, s'ka këtë. Ky është më i keq. Do të bjeri bjeri se bje bukur. Prapa, panes nuk është demokrate. Jo, edhe për të vazhduar edhe ato, sepse këto kisha në mendje, pra, në kohën para 90-s, e gjithë Shqipëria kishte ato tabelën, mos prek se është rrezik vdekje. Po, e vërtet. Mbas 90-s kanë përgjegjësi edhe të tjerët, po sidomos për mua mbas 2013-s, ai thot preke, se nuk ka rrezik vdekje, po në fakt po ta prekës ka rrezik vdekje dhe nuk është vetëm kjo pjesa e pushkatimit. Më fal, jo ka disa mënyra pushkatimi. Dhe këto mënyrat e pushkatimit, po ti shikosh brenda PS-s, me qenë se pretendohet se ka demokraci, kush është kundra Ramës, brenda PS-s e ka marrë. Është edhe një gjë tjetër. Dhuna më fal. Sot dhuna vazhdon. Me nga puna, ke familja, ke gjitha. Dhuna vazhdon. Të heqin punën, të bëjnë presione, ke puna fëmijë, në këtë vend, kjo shoqëri, demokracinë e tjera e kuptoi që jepi zbrazu. Okej, tani pyetja fundit. Një minutë lutem, ta mbaroj se nuk e çova iden pa e mbaruar. Kemi kohë tani gjithçka se po e lashin gjysmën kohë nuk e thash domethënë. Po tani debati e ka thuaj gjën që në kohë. Duke u bërë domethënë që thuen edhe thashë theme, edhe të vërteta dhe më shumë thashë theme, atëherë në një situatë të tillë këta edhe i thati dhe i njomi digjen bashkë e thonë bjeri se i bje bukur. Ju mendoni se të gjitha këto janë thashë theme. Edhe nuk merret konsiderat për e këtë drejtë, se kam shumë shpifje se sa të vërteta. Te organet e reja të drejtësisë ka njerëz të diktaturës. Zoti Dajeti quan të gjitha shpifje, tani unë kam një pyetje të fundit. Përse sot pjesa më e madhe e qytetarëve ndjen një nostalgji për regjimin e kaluar, shohim filmat e komunizmit, ndjem nostalgji edhe për ato radhat, ndjem një nostalgji domethënë kemi mendsinë e shtetit, jo të tregut. Kemi mendsinë etatiste, jo të tregut. Që shteti siguron punën, shtëpinë, e di pse janë ato. Ato janë sepse janë në afër njerëzve. Thonin gjithë sot, janë tamam në mentalitetin e njerëzve. A pajtohemi të gjithë në fund me një ide që në ato kohë nuk kishim stres? Nuk kishte stres. Raport me sot nuk kishte stres. Nuk kishte stres në ato. Shkojshë në 4 mjesit me mëzon radhë morvezet dhe kokra. Radhë të dolon, radhë të disë kishte stres në mjesit, radhë ke qumshi. 88 me këtej, nuk shemi qik më përbara, se e mori ferra vratën pasaj. Ka pason një, planizimi kom pasi burë vjetër në la, ja e mbydha, një burë i vjetër ke lagja, ka vdik, ka vitin 91, Tiranës, den babaden, po ishe shumë i lezeqen. Jemi në minutën e fundit. 90, pa në fillu lëvizet, unë s'pata hi kala jashtë, që në bëha të lëvizet në Tiranë në Shkodër, edhe ishim kafe, e mbylla, ishim kafe dhe thaj fjallë bukur.
Do t'i vikej persona, për të them si e thot ai. O e mvero 3 milion, tha, erdhe me trisk, hike me talon. Se ku erdhe me 45, erdhe me trisk, kur hiku me talon. Tani ta duhet të fjallë që pse është nostalgjia. Pse është nostalgjia? Nostalgjia është sepse duam s'duam. Ai ishte regjim, ishte sistem i centralizuar. Dhe duke qenë i centralizuar, çdo gjë do bëhesh në mënyrë perfekte. I do të dele rreshta. Me gjithasë ishin rresht. Dhe tani, kjo gjë nuk po vjen dot që ti kemi gjëra që kishim, do me të kem punun, të kemi jetesën normale, të kem rendin. Kjo është disfate sistemit sotëm atere, pranoni këtë gjë. Por aman, unë kam jetuar të dyja, edhe duke jetuar të dyja, si atë regjim, edhe këtë të sotmin, atere kam jetuar dhe një tjetërën të tretin, se kam jetuar në Belgjik. Dhe kur krasoj ato 7 vitet e Belgjikës me atë regjimin e Enverit, them mos harë sa tjetjeta regjimi e Enverit. Kur e krasoj këtë regjimin e Enverit me këtë që kam sot, me këtë zullumai sot, me them, o zot, ishim shumë mirë atje. Duhet të mos harrojmë një gjë. Atë them vetëm dy fjalë, bukur, dy fjalë. Po, pak, unë nuk jam banal dhe nuk e tregoj në mënyrë banale, po është reale. Një komunist bënte debat me një borgjes, jo komunist, borgjes. Dhe, qëfar ke bërë ti, mo i thotë? Qëfar keni bërë ju për 20 vjetë, 25 vjetë? Po, që kishin bërë ato? Prit pra, i thotë, ky borgjezi, qëfar keni bërë, më thotë? Bëmë atë, thotë, që keni 30 vjetë që e harni ju, edhe nuk për e maroni. Pra, baruti to për shqesti. Adriana, që ta mbyllë? Unë nuk e shikoj. Ka një ngjarje të bukur në Spaç për këtë, dhe ta them. Ja, të lutem. Adriana, të lutem, se jemi në fund. Nuk kemi më kohë, të lutem. Adriana, nuk ka qenë Spaç tjetër. Personalisht mund t'jem. Pa, ishte atje me mua, di unë. Edhe gabim mund t'a kem, po unë nuk e shikoj si nostalgji, unë e shikoj si një dështim të këtij sistemi të sotëm, ku si pas meje, mbas 2013-ës, gjërat kanë ardhur duke u përkeqësuar në aspektin ekonomik, po flas vetëm në aspektin... Kishim luftë civile, bëm 97-ën, i bëm tërë gjallëpasni, bëm vrasjet, jo vram në Shkodrë, vram në Bulevard, vrasjet i bërje Edi Rama, a i qoj aty dhe i tha... Ka që i ndoktrinuar, jo, unë jam fare, unë nuk jam asantare partisë, edhe në familja, edhe në familje burrit, realisht, po të shikosh, unë nuk kam astesën e përdojnë. Të lutem, Marina, po të lutim, Adriana, të lutem. S'kemi kohë, nuk kemi kohë, e mbyllëm. Nuk të gjëhet paralelisht, Adriana. Avokati nuk e di. E mbyllim debatin këtu. Avokati nuk e di, sepse unë mund të dukem, po unë nuk kam as tesërën e PD-s. Arrim të konkluzionit të lutem fjalën. Po flas realitetin. Në qoftë se deri në 2013 nuk lavdroj asë një qeveri, se cili ka pas mëkatet e veta dhe jo ajo që pritej, sepse ne të gjithë në 90-ën thamë që pritej. Jo e fundit. Mbas 2013-ës, dhe tani që flasim, Edi Rama i ka ta ndisi familjet qytetare me buqën e gojës dhe i kërcënon, sepse thot ai, mund të paktën mos hum dhe bukën e gojës. Ka qenë një Gjafer po vetëm shkurt të lutem. Beu i thoshin në Spaç, ma ka thënë njeri imi që ka qenë. Edhe ka qenë një kriminel, komisarat një Shahin Skura, që dënote e vriste njerës, i thytet mes. Edhe në basi bërët fabrika azotikut, po Amerikanë kishin shku në hënë e tjera, i thot, më Gjelali thot, shiko që bëri partia jonë, thot, qa keni bërë, më thot, ja më thot, bëm një fabrik, thot, qa fabrike është kjo, thot? Po ja, bëjmë plera azotike. Po si vjen tur, po ata vajtë nënë të fabrik plera, s'ke bërë, thotë me iklet. Miqtë emisionit Bardhezi, ky ishte gjyqi për komunizmin, ne takohemi të premten e ardhshme, ndërkohë ju lë në shoqërinë e monologut e. A ka vdekur komunizmi? Po duhet ashtrojmë këtë pyetje, se nëse nuk ka vdekur, mund të kenë ndryshuar pamja, po jo përmbajtja. Madje, ç'komunizëm, ai ka qenë thjesht enverizëm, diktatur, monizëm. Nuk e moj që janë bërë gjërat mira. Është bërë një rjetë transporti, rjetë e kurudhor, ka pasur fabrika, uzina, është luftuar analfabetizmi, është bërë emancipimi gruas, ka qenë qetësi, kemi pasur një ushtri. Po do t'i kishim të gjitha këto në çfarë do lloj rendi, në çfarë do lloj regjimi. Nëse gjërat do shkonin ashtu siç duhet. Kemi paguar një kosto të jashtëzakonshme për këto. Dhe harrojmë të themi gjithmonë që ka qenë puna e jashtëzakonshme e mira njerëzve.
ajo puna e papaguar, e famshme, sklavërimi i njerëzve, që ka prodhuar gjithë këto gjëra. Por nga ana tjetër, edhe vetë komunistët e kanë pranuar që lufta e klasave u teprua. Tashi, u teprua është një fjalë goje, se u bën jetën me mira njerëz, ca me gjyq e ca pa gjyq. U larguan nga shtëpitë e tyre dhe u çuan në internim dhe vuajtën me dekada për një fjalë goje. Nga ana tjetër u goditën njerëzit e fesë, u goditën intelektualët, u goditën edhe vetë komunistët. Asnjëri nuk po e kuptonte se nga vinte dhuna. Vetëm nga një njeri. Po sot e kësaj dite, çfarë trashëguam nga komunizmi? Më së pari mentalitetin. Ne akoma sot e kësaj dite mendojmë si në atë kohë. Trashëguam fëmijët e këtyre që po na komandojnë sot e kësaj dite. Trashëguam propagandën, trashëguam censurën, po edhe filmat që shihni dikur i kemi prapë sot e kësaj dite. Po edhe prona nuk është kthyer tek i Zoti, tek atij që i takon. Pra, ne duhet ta dimë nëse ka vdekur komunizmi apo jo, apo nëse është transformuar në diçka tjetër. Sepse ajo që vëmë re sot është nostalgji për atë kohë. Dhe mbi të gjitha brezat e rinj që pa ditur asnjë gjë, shkojnë e dashurojnë me një gjë që duhet dënuar. Duhet i bërë dekomunistizimi i vendit. Imagjinoni sot organet e drejtësisë të rejat, ato fringot për të cilat janë investuar miliona. Janë shumë nga këta ish përfaqësuesit e regjimit komunist. E pra, gjëra duhen marrë ashtu siç janë. Një gjë nuk duhet harruar, asa na shkaluar, se mund të iki në këmbë po kthehet kaluar, duke na dëmtuar.